Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Falënderimet janë për Allahun, Zotin e gjithësisë. Mëshira e Allahut qoftë mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër dhe për mbi gjithë ata besimtarë dhe besimtare që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Mëshira e Allahut qoftë edhe për mbi të gjithë ju. Allahu ju mëshiroftë, Allahu ju bekoftë. Dhe përderisa jeni në këtë moment në xhami, Allahu ju ka mëshiru. Ju ka dashur. Për arsye se e keni mund atë shejtonin që na shoqëron gjithë ditën, veç atyre të mëdhejve që i kina ditë të tjera, po një nuk i ndahet robi. Po elhamdulillah pra e keni mund. Po keni mund dhe një grup tjetër, sidomos ato që janë moshë e re, kanë mund edhe shoqninë. Që i frejnë duke veshë, ku shkojnë? Ç'boni atje? Ça ju duhet atje? Të gjithë ata që janë atje, thotë janë mas botës. Ke veshi, djemve, vajzave, sa ta shofin, ke fillu me u falë, bo, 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 bo. Le, më se s'bje gjo në falë, Kështu i thoshin, kështu i thonë. Po ju kujtoj veç një gjo para se të hymë te ajo tema që kishim për sonte Ramazani, muaj i bamirësisë. Kur u hap xhamia atje në Romeros, rreth 93-shit ka. Edhe një fondacion arab solli Kur'an. Janë një model Kur'an shqip, janë një dy kopje të sipër, prunë 1 milion kopje. Mirë për shqiptarët, populli zgjut. Populli zgjut. Mezi gjejnë derën e shpisë të shkojnë. Që gjithsoj popullin. Se kanë pa hajrin vetës për shkak të tronit që kanë mangu. Edhe baba im gjithë rahmet, po shpërndan me Kur'an aty në xhami. Po ishin me kutenja të bukur ata, kështu plot. Edhe në reshi to, të mençurit e zonës. Çfarë ka o? Dollar? Jo Kur'ani thotë. Le Kur'ani thotë. A ke dollar, dollar le Kur'ani. E i thotë hoxha gjithë rahmet, thotë, ore hajde ti Kur'anin, merre Kur'anin lexoje, thotë, se Kur'ani t'ru ty, t'ru gru, t'ru fëmi, t'ru shpi, t'ru pasuri, ça të ka dhonë Zoti, thotë, ta ru Kur'ani, e, hi, këtë program keni ju. Ju betohem Zotin nuk kanë shku 30. Edhe ai shejtani më, shpiku i marifet, me fitu lek pa pnu. Me nejtë gjumë, e ne me pnu lek të tuja, dhe. Sistemi i fajdës. Pra i thonë masanej sistemi piramidal. Ne i thonë sistemi i fajdës i kamas, sistemi i shkatërrimit, ka i qinë emër. E në radhë. Bomba në Fushë-Krujë dëgjohej vetëm era barut. Barut. Gjithë me pushkë, të ushtej kështu për të E ne u mërthen, qajshin njerëzit për lek. E gjithë rahmet, rahmetliu i dhe, më mirë më thuj lek në xhep, ti pa të pse edhe dhe ti. Pse i qutë ti lek? Më radhë, copash, me ryshvet, aman merr lek të mia. Tu shit shpije, tu shit karroca, këta, lopë, gjatë gjallë, qërë, dyqane, shpejt se do të fitohet gjë e madhe. E në po më kallzoj për një xhaje, rahmet i pastë shpirti, Këta nuk e lenë të plaka me i çu lekët atje. Dikur mo, ja mushi men në plakës, e në çoja 3 milion lekë. Edhe sa i çoja ti, ju kthe menja. Të nesërmen prapë të venit, do t'i marrë prapë i thotë. Mirë po jo, llogaritarja, nuk t'i jep të lekë mo. Ajo shefja që ishte, ajo hajdutje e madhe. Thash pra, men shqiptari. Leje Kuranin për. Ora Kuranit mëso orë ti. Fluturo nëpër qiell po deshe, s'ke ku shkon. Kë ky libër do vesh për Zotin. Ka të dush fluturo. Bosh ke për të dalë. Unë ju kom tregu juve me mijë shembuj këtu. Ndërtoje si të dush. Nëse nuk e lidh me fjalën e Zotit, je i falimentuar, ik ka të dush. Çfarë ka ai që ai thotë? Por vëllezër, kjo kjo është lojë për kalamaj të vogël. Po ky popull, domethënë këta nuk kanë mend sa i vogli, sa i 5 vjeçi. Çfarë ka ai që ai thotë? Po i ka pru djetët do mi marrë se. Hajde më që shaj thotë tu. Sa ka pru, thotë, 3 milion. Jepi 6 milion, thotë, sikur i kalon 3 muaj. Vallaj, së rrëj. Jepi 6, thotë, i pri, si pri ditë, pri ditë e të thotë. Sa shkon shpejeti, e trego plakës, kom marrë gjashtë, thot priti, shpejt çoje atje, thot. Po më pas dhanë tre muaj të përse që do bo nami, thot. Shpejt atje, thot, marrim namë. E ne i çojnë e gjaja ke veni aty, si që kanë çojë i thjerë. Edhe u shkatru vetëm era barut. Vetëm me në këtu. Copë është mileti, sepse desh me fitu me këtë mënyrën e keqe. Kur e takojshin hoxhën dhe shtin, ha, mër hoxhë, ha, Kurani, dhe nuk erdhë me marrë Kuranin ju. Ju kujtohet se ruhet veti, ruhet pasuria, për Zotin, jo ne, jo ju, po edhe ato shtetet e mëdhoja që i rreme një, që e kemi bo muhabet të natën, edhe edhe mos kujto se kanë fitu, me atë metodë në kamas. Ati ka për të shku kot. E vrit veten, e vrit tjerë, shkatërro pasuritë, shkatërro krejt hekra kanë për të Mos kujto se për pa hajër për asaj lloj leku. Në qoftë se s'e kanë lidh me Allahun. Është vetë këtë tema jonë, që kemi thonë Ramazani ka shumë emra të mirë, po një nga emrat madhështorë është muji i bamirësisë. Edhe sonte ne e përmendëm dhe një natë tjetër, po ka një ajet madhështor. Për ata që do me u bo tregtar, edhe tregtari ma i zoti, ma i mirë në këtë botë, le ta ngjojë këtë fjalë të Zotit xhele xhelaluhu, edhe kur t'i dali keq, të marrë librin e Zotit dhe thotë hoxhë këtu, mirë pa nuk mundet me natë. Pra më përpara nuk duhet të jetë fjala e Zotit ajo që themi ne, ama pa qenë fjala e Zotit ajo mos u lodh se ka për të dalë keq. Çfarë thotë Allahu xhele xhelaluhu? Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Allahu bleu prej besimtarëve Shpirtrat e tyre edhe pasuritë e tyre me xhenetin, në këmbim të xhenetit. Pra, ajo monedha apo kallëpi i florinit që t'jep Allahu xhele xhelaluhu është xheneti. Madhështore. Kjo është tregti me Allahun xhele xhelaluhu. Pra, nëse Zoti të ka dhënë mirësi dhe begati në jetën e kësaj bote, shkëmbe me Allahun xhele xhelaluhu. Jep pak prej asaj, jo shumë. A di sa pak të ka kërku? 1000 lek, 25 lek vjetra. Domethanë, 1000 lek ke fitu sot, për shembull, edhe ajo taksa që pagu për ta, për një vit, 25 lek vjetra. Me llogarit, domethanë 2.5%. Është krejt minimale. Domethonë të duhen rreth 200.000 lek duhen në muj, për shembull, edhe Allahu xhele xhelaluhu thot, maje këtë pasuri për vete Vetëm pak ke për t'hek prej saj, edhe këtë thot, unë s'e du thot Allahu, dhe s'ka nevojë. I madhi Zot xhele xhelaluhu. Po, boj mirë atyre që i ke rreth rreth, edhe për këtë thot në këmbim ke xhenetin. Ka caktu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu një melek. Edhe sa të vëjë mes, thret emrin e atij që ka dhanë, sadaka bamirësi. O Zot, shtoja filonit. O Zot, shtoja filonit, filonit. Thret edhe për atë që ka, po nuk jep, po ata s'po e thret. Sa shumë i rëndë. Nuk po e them atë. Mund t'ua them veç e veç kështu sepse kina mosha të ndryshme. Janë edhe fëmijë, nëse kuptojnë, e kuptojnë. Se të jetë për ato moshët e më mbi 20 vjeç ata e them po. Pra, thret për atë.